Imi rikthyer në studio, është momenti i intervistës. Do të flasim për aktualitetin politik, por edhe për organizimin e Partisë Socialiste në kuadër të një procesi elektoral i cili në fakt po afron. Kemi vetëm 84 ditë përpara për të mbritur tek 25 prilli për të parë se kush do të udhëheqë në mandatin e ardhshëm, qeverisja aktuale socialiste apo do të kemi edhe ndrim pushtetesh. Në studio kam zotin Taulan Balla, kryetari i grupit parlamentar socialist. Mirëserdhët. Zoti Balla, sot keni qenë Elbasan, ne kemi komunikuar bashkë në lidhje me këtë ftesë për të ardhur në studio, si po shkon fushata elektorale atje, takimet me banorët, po ashtu edhe organizimi që po i bëni degës Partisë Socialiste në këtë qarë. Fushata elektorale fillon 30 ditë para ditës zgjedhjeve, ndërkohë që unë jam deputet në qargun Elbasanit për shumë vitesh, dhe si tjelë jam në komunikime njerëzit gjithmonë, jo vetëm në kohë fushate, por gjithmonë në gjithto vite. Dhe duhet them që Partia Socialiste Shqipëris ka një portofol çështjesh që bëjnë dallim shumë të madh në këto 7 vite krahasuar me vite shkuara, dhe nëse do më jepni mundësi t'i parashtroja ato. Spari, duke qenë se jemi në kohën e një beteje me një armik padukshëm përgjatë pandemisë COVID-19, gjë rastin them që unë jam shumë krenar që ne kemi arritur të sigurojmë qytetarëve të Elbasanit një qendër spitalore rajonale të ndryshuar tërësisht, krahasuar me 7 vite më parë. Pra, spitali rajonal i Elbasanit është tashmë një qendër rajonale shumë e rëndësishme, për shkak të investimeve që janë kryer aty pas vitit 2013, duke e transformuar atë tërësisht. Mjafton të kujtojmë që banorët e qarkut të Elbasanit, dhe jo vetëm, edhe të zonave tjera, për shërbime bazë, sikur se është hemodializa apo trajtimet smundjeve tumorale, duhet vinin dhe të bani radhën Tiranë, ndërkohë që kjo është ndryshuar tërësisht. E dyta ka të bëjë me qasjen përkundrejt shërbimeve publike. Unë besoj që qytetarët e Elbasanit din të vlerësojnë shërbimet publike sot që ofrohen, po flas dhe po marr një element, legalizimet. Nëse gjatë 8 viteve të qeverisjes së Sali Berishës, nga 2005 në 2013, në Elbasan ishin kryer rreth 600 legalizime, ndërto ata personat e lidhur me pushtetin që kishin legalizuar shtëpitë e tyre apo dyqanet e tyre, sot në Elbasan janë 16.000 dhe deri në fund të këtij 6 mujori ato do të shkojnë në 20.000. Pra, bëni vetë krahasimet, jo me shumëzimet e lulit, se me shumëzimet e lulit mund dalish deficit, por me realitetin 600 dhe 16.000, besoj që janë 25 herë më shumë. Pa dyshim që investimet publike janë pjesa më rëndësishme, duke transformuar tërësisht jo vetëm qendrat e qyteteve, por ne jemi në një fazë shumë të rëndësishme në Elbasan që lidhet me urbanizimin e plot edhe të ashtuquajtura zona informale. Në ditën vijim kalojmë kuvotin e Shqipërisë një marrëveshje me qeverinë gjermane, me KFV-n për kanalizimet ure të zeza të gjithë bashkisë Elbasan, po kryesisht qytetit, sepse aty jemi fokusuar tashmë. Qyteti Elbasanit përveç pjesës qendrore ka plot zona tjera, dhe ndërkohë që shpresoj që bashkia Elbasan të mbylli procedurat sa më shpejt edhe për një investim të rëndësishëm në të gjitha qendrat e lagjeve dhe bllokët e pallateve. Zoti Balla, sigurisht që nuk do të mjaftonte vetëm një hapësirë informative për t'i thënë gjitha ato që ju mund keni realizuar, patjetër, por më duhet të ndërhyj ndërkohë. Ka patur sot një kallëzim në SPA nga ana e Partisë Demokratike për një akuzë për shpërdorim detyre për kryebashkiakun Elbasanit Gentian Gledian Latja. Ju keni reaguar nga Elbasani para se të vinit këtu. Si qëndron e vërteta e kësaj akuze? Është shfrytzuar prona publike për t'ia dhënë privatit për të ndërtuar kulla siç pretendon PD-ja? Partia Demokratike në Elbasan, nëse do të lihej të fliste Partia Demokratike reale në Elbasan, besoj që do të kundërshtonte, sepse nuk bëhet fjalë as pak, as për shpërdorim detyre, as për tjetërsin pronës publike, bëhet fjalë për një realitet tërsisht të njohur në qytetin e Elbasanit, një procedurë që ka filluar këtu e 10 vite më parë, më shumë atje, sepse vendimarrja i bie në vitin 2009 me firmë dhe vulë Sali Berishës, i cili autorizonte miratonte në këshillin kombëtar të territorit, pikërisht studimin asaj zone, për të transformuar një zonë e cila për shkak të vendodhjes bashkisë Elbasan,
nuk mund të merrte një zhvillim të vrullshëm që ka të bëjë me pjesën qendrore të qytetit dhe është gjetur një formulë partneritetit publik-privat. Ne nuk i kemi kushtet, dhe as mundësi, dhe as luksin që të investojmë në ndërtesa publike të zyrave të bashkisë me fondet shtetit shqiptar, por duke përfituar nga një model që vendet e përparuara dhe kryesisht Gjermania e ka, është gjetur një formulë e bashkëpunimit me privatin, ku privati pronari i tokës do të përfitojë pjesën që i takon. Mos harroni edhe shqupi, godina e shqupit është një godinë që është me pronarë të cilët janë në përgjigje me shtetin shqiptar apo me uzurpatorët që kanë ndërtesën. Dhe edhe në këtë rast, unë mendoj që kjo bëhet thjesht vetëm për fushat elektorale, sepse që nga firma Sali Berishës, tek vendimarrja në këshillin bashkiak, gjatë gjithë kohës, kjo ka pasur mbështetjen edhe të asaj opozitës vendore, të Partisë Demokratike atje. Ka ardhë dhëndri ri tani apo nusje re, dhe në kuptimin e problematikave, dhe të çështjeve, dhe në këtë kënd vështrim unë mendoj që nuk do ishte mirë që ne të hymë në diskutime dhe debate të këtij lloji mes njëri tjetrit. Ne duhet diskutojmë mbi çështjet që shqetësojnë qytetarët. Nuk është kjo një prej atyre çështjeve, sepse është një çështje që ka shkuar me dakordsi. Nëse Partia Demokratike ka debate të brendshme, nëse Lulzim Basha dhe Gazmend Bardhi, kolegu im, duan të hakmerren me firmën e Sali Berishës apo me vendimarrjen e ish-këshilltarëve të Partisë Demokratike aty, unë nuk besoj që ky është instrumenti. Ajo që përfiton Elbasani është një zhvillim i qendrës së Elbasanit, ku bashkia përfiton, ku sipërfaqet e gjelbra rriten dhe ku në fund fundit detyrat dhe që thoja shërbimet publike ofrohen në ambiente të gjithë të mira. Është një çështje që tashmë do ta zgjidhë drejtësia pa diskutim dhe të shohim se si do të shkojë ajo. Ndërkohë, zoti Balla, ditën e djeshme ka patur një takim të kryetarit tuaj të Partisë Socialiste me drejtuesit politik të qarqeve, pra një mbledhje shtabi elektoral. Sigurisht që i mëshohet fakti të mblidhen 750.000 deri në 800.000 vota realizimi 75 mandateve. Si e kemi synimin për qarkun e Elbasanit, sa mund të realizojmë aty? Ka një projekcion të parashikuar? Mi që vini nga Elbasani, do kandidoni aty? Unë, mua nuk më takohet, nuk më takon të bëj projekcione, sepse janë qytetarët e Elbasanit, të qarkut e Elbasanit, janë qytetarët Shqipërisë, ata që do të vlerësojnë. Dhe do të janë gjykatësi më i pa kompromentush. Unë jam i sigurt që qytetarët shqiptarë do ndihen të bëjnë dallimin, por është në dorën e tyre të vlerësojnë nëse ne kemi bërë punën që duhet. Unë mendoj që dallimi mes nesh dhe palës tjetër që kemi përballë është i dukshëm. Unë nuk besoj se sot qytetarët shqiptarë mund të quajnë ndryshim të rikthehesh tek Sali Berisha, tek Ilir Meta, tek Monika, edhe tek Luli, i cili nuk premton asgjë. Dhe në këtë kënd vështrim, unë nuk duhet hyrë në projekcione, unë duhet shpreh besimin që puna jone deri tanishme, forca dhe fuqia transformuese kryeministit Rama, i cili ka dhënë kontributin e tij në transformimin e gjitha komuniteteve dhe qyteteve tona, sepse ka sjell një fizionomi të re të marrëdhënies së qeverisë qendrore me qeveritë vendore dhe me fuqinë transformuese në territor. Po padyshim unë bëj pjesë në ata politikanë që mendoj që tashmë përballë nesh kemi një fazë të re, pasi kemi te kaluar me sukses, do ta quaja unë, pjesën më të vështirë të përballjes me dy fatkeqësi, pandemia dhe tërmeti. Kohë të vështira ka nevojë për udhëheqje të sigurt. Dhe nuk është as momenti, sot, as 25 prill, që ne shqiptarët, majle vë djatë që ofshim, të mos dalojmë rëndësin që ka për të vazhduar këtë proces, dhe këto procese ka ishtë rëndësishme që kemi nisur. Rimëkëmbja ekonomike tashmë po jep frytet e para,
është përmbyllur muaj i parë i këtij viti dhe rezultatet janë shpresë plota për të garantuar një vit i cili do të jetë një vit jo vetëm i rimëkëmbjes pas pandemisë, por dhe që lidhet me pjesën tjetër të rindërtimit. Mos harroni që në Laç, në Manz, në Shijak, në Durrës po ngrihen qyteza të reja të cilat në cilat do të sistemohen gjithat e banor që humbën banesat e tyre nga tërmeti. Sigurisht dhe beteja juaj, për 25 prillin do të jetë kjo, rimëkëmbje ekonomike, rindërtimi e tjere tjere. Qfar do të thotë për ju, deklarata e kryeministrit Edi Rama bërë ditën e sotme, se ka patur një projekt, a quajmë në Thonjsa, për quar Lëvizjen Socialiste për Skraps, bashku me Lulzim Bashën në 2017. Report TV do të ketë një arkiv, besoj, nëse nuk e keni, mund t'u arrisjell. Në zgjedhjet e qershorit të vitit 2017, në të gjitha sheshet e Shqipërisë, kryetari i aktuali Partisë Demokratike, ende, Zoti Basha, është zotuar në çdo shesh, se SHPK-n Eli Ermetës, pra LSI-n, do t'a çojë për skrap, se edhe epitetet tjera, cilat realisht unë si kundërshtar nuk mund të them, nuk më nxe goja, por Basha i ka thënë. Dhe si kurse Basha i let gjitha punët pambaruar, si puna e tramvajit që nuk u ndërtua kur, se i tillë është dhe programi Lulit, unë mendoj që jemi në kushtet që të paktën për këtë gjë bijem dakord me njëri tjetrin, që kjo SHPK duhet të shkojë për skrap, është një proces shkërmoqje, dhe i bëj thirrje demokratëve pikë pari që të bëhemi gjithë bashkë kësaj radhe, ta çojmë SHPK-n e Ilir Metës dhe të quajtur LSI për skrap, dhe ndërkohë që demokratëve do të them që çdo votë juaj për Lulin kësaj radhe shkon për Ilirin. Dhe është koha që të shpëtojmë edhe Partinë Demokratike nga kjo bashkëpunim me LSI-n dhe është koha që këta të katër që ju keni, këta të tre këtu, Ilir Metën, Lulin, edhe Monikën dhe Saliun, por është Edi Rama ai që meriton të qeverisë vendin. Ndërkohë që ju duhen këta që kanë ikur nga Lëvizja Socialiste për Integrim dhe që po përbëjnë në fakt hemorragjinë kësaj force politike, ju duhen këta eksponent, këta element, mbledhin vota ata? Kush? Se po vinë tek ju, ata që po i largojnë LSI-së? Jo. Që t'jemi të qartë se është kryuar një spekulim bi këtë çështje. Partia Socialiste e Shqipërisë është partia më e madhe në vend, e cila mirë pret këdo që është i gatshëm të japi një kontribut, por sigurisht si pas disa regullave dhe parimeve themelore. Edhe në këtë këndë vështrim nuk është as pak e vërtet që Partia Socialiste e Shqipërisë do të marri ose do të promovojë në përfaqësimin e vetë ata që ikë nga LSI-a. Për kundërzi, ka një rrjedhje, një shkërmoqje të LSI-së. Kujtoj këtu që për gjithë ata që nuk e dinë që janë më të rinj, po jemi shumë afër zgjedhjeve sot. LSI-a, ju lutem, LSI-a lindi si një parti politike pas një shkëputje nga Partia Socialiste e Shqipërisë në vitin 2004. Dhe një pjesë e LSI-s janë e dim historikën tashmë, duam qëllimin. Për shkak, se po ndodh sipas jush, ka probleme brenda gjirit familjare apo i duhen PS-s disa vota nga këta? Për shkak të reflektimit të tyre, të humbjes së arsyes së ekzistencës së LSI-s. Dhe këtu i referohem edhe asaj që vetë Zoti Basha konstatonte në 2017. Mendoj që çdo kush që e quan veten progresist të majt, të qendrës, dhe ka dëshirë të kontribuoj për të çuar për para Shqipërinë në këtë rrugë që kemi, në këtë proces që kemi nisur, mendoj që është zgjedhja duhur që të vi dhe të mbështesi Partinë Socialiste 25 prill. Çfarë do thot për ju fakti që do të keni përballë në qarkun Elbasanit Gazmend Bardhin, Monika Kuremadhin, si që ka thënë në firë mund tjetë edhe në Elbasan, dhe Rudina Hajdarin? Edhe Muslim Urizin. Edhe Muslim Urizin. Me sa di jo. Me gjithë se kanë të drejtën e kandidimit në katër qarqe, por kam të konfirmuar në Lushnjë dhe në Tiranë, Murizi. Kështu kam gjuar, gjithmonë Elbasani ka qenë një prej qarqeve... E konsideroni opozitë fort për balë jush? Unë ju thash, ajo që
kundërshtari ynë i Partisë Socialiste është gjithmonë krahasimi me gjithçka që ne duhet kishim bërë dhe duhet bëjmë më mirë. Kundërshtari i Partisë Socialiste janë ata zyrtarët të cilët nuk bëjnë shërbimet si duhet ndaj qytetarëve dhe që është dhe forca e nevojshme e reagimit qytetari që karakterizon Partinë Socialiste. Partia Socialiste e Shqipërisë është e vetmja alternativë në cilën qytetarët sot mund të investojnë besimin e tyre për të çuar përpara Shqipërinë në rrugën e integrimit evropian dhe realisht e mendoj dhe e besoj që sot shumica e qytetarëve shqiptar nuk mund ta investojnë votën e tyre në parti politike të cilat nuk kanë as leadershipin e duhur. Nuk mund të investos sot votën tek Lulizim Basha nëse alternativa për ball është alternativa e Partisë Socialiste dhe Edi Ramës. Te si mendoni ju sot i balla? Po unë besoj, ajo që po e them është unë besoj që shumica e qytetarëve bashkundajnë me mua këtë këndvështrim dhe që një forcë politike të marrë besimin duhet plotësoj tre kushte. Të një leadershipi dhe një udhëheqësie të mbëndshur dhe të duhur në kohë të vështira, një ekipi, sikurse ne kemi provuar tashmë të kemi një ekip i cili çon përpara këtë agjendë integruese dhe padyshim edhe të një programi, sikurse kryeministri Rama sot me të drejtë njoftoi, ne nuk jemi këtu për të bërë thjesht dhe vetëm një projekt katërvjeçar, po jemi për të çuar përpara një gjeneratë. Dhe ditën e parë që kemi ardhur dhe kemi marrë besimin e qytetarëve shqiptarë në vitin 2013, kemi vendosur të ndajmë një gjeneratë nga një gjeneratë tjetër dhe besoj që gjithë ndryshimi i ndodhur këto 7 vite është premisa e duhur për të na besuar vijimin e qeverisjesë. Shanset e ardhjes Partisë Demokratike në pushtet, keni thënë ditën e djeshme në Kuvendin e Shqipërisë, janë aq sa mund të mendosh që Belçi mund të fitojë Kupën e Shqipërisë pra të shpallet kampion. Pse ky krahasim dhe kaq dobët e mendoni Partinë Demokratike që ndoshta e bashkuar mbas edhe me LSI-n dhe me forca tjera nuk mund t'ju rrëzojë nga pushteti? Belçi nuk ka ekip futbolli. Do kisha dashur shumë të kishte dhe ashtu e keni. Unë ju citova. Gjeni përgjigjen time tek ajo që po thoja përpara. Partia Demokratike nuk ka as leadership, as program, as ekip. Dhe që të shqiptarët, që shqiptarët rrëzoi Partinë Socialiste nga pushteti. Që shqiptar, shko, e para një atë rrëzimin e kanë dorë vetëm qytetarët. Dhe ata janë gjykatësi më i pagabushëm. Asnjëherë qytetarët shqiptar nuk kanë gabuar me votën e tyre. Ata kanë qenë ndërshkues kur ka qenë nevoja të qenë ndërshkues dhe kanë qenë mbështetës kur ka është e udhës të jenë mbështetës. Unë besoj që Partia Socialiste e Shqipërisë, leadershipi, ekipi, programi, ku çanon problemi? Unë mendoj që Partia Socialiste e Shqipërisë është e vetmja forcë politike dhe jam shumë krenar për këtë, sepse është e vetmja forcë politike që gjatë gjithë historisë saj nuk i ka bërë kurrë keq interesave të vendit. Përgjigjet jo gjithmonë me propagandë sot i balla, ju lutem. Sepse unë nuk e konsideroj kurse si propagandë, po e konsideroj pjesë të krenarisë të forcës politike që kam deri në përfaqësim. Dhe prandaj po ju them që sot Partia Demokratike e Shqipërisë është në një pozitë të vështirë për shkak mungesës leadershipit, për shkak mungesës ekipit, a mund t'ju duket ju normale që një parti politike 7 vite gjysmë në opozitë të çojë letra në dyert e njerëzve për të kuptuar se çhallë kanë shqiptarët, ndërkohë që të qenurit në opozitë është një komoditet për sa i përket nevojës për të komunikuar me njerëzit në mënyrë të përditshme. Pse pas 7 vite gjysmë kishin lënë këta për të pyetur njerëzit se çhallë kanë dhe ndërkohë që ende pa pyetur njerëzit nxorën dhe gjoja programin. Pra në këtë kënd vështrim, këta janë aq çesharak sa që qytetarët shqiptar nuk kanë as kohën dhe Shqipëria nuk ka kohë për pushim, nuk ka kohë as për gjumë. Shqipëria ka nevojë për vijimin e transformimit, sikurse ne nuk kemi kohë për të humbur me
loj-loj balte dhe loj-loj alibish, unë kam kuptuar që prej ditës tashmë Partia Demokratike ka filluar të ngrej alibit e humbjes. Dëgjova një përfaqësues të Partisë Demokratike i cili fliste më duket në televizionin tuaj apo në një televizion tjetër se Partia Socialiste po manipulon listat, se Partia Socialiste etj. Kjo nuk është as pak e vërtet, por këtu kemi të bëjmë me një ripërsëritje të një alibie e cila nuk i bën mirë Partisë Demokratike. Dhe ndërkohë që apeli im është që Partia Demokratike e Shqipërisë do të ketë kohë në 4 vjeçarin e arshëm të reflektoj për të ndërtuar një marrëdhënie tjetër me qytetarët. Kurse si një parti... Po flisni sikur do të fitoni. Kurse si një parti politike nuk duhet ta shohi gabimet e veta si një e keqe që u vjen nga qytetarët. Këto janë gabimet të trashëguara, vinë re procesin që palo procesin që Partia Demokratike bëri gjëja për të selektuar kandidatët. Ata që po, selektojnë, lutem, u tha që ata që selektojnë kandidatët nuk do të jenë vetë kandidat, pastaj ata që u përjashtuan u rizgjodhën dhe ajo që ishte më e bukur është në historinë e Shqipërisë dhe të mbar eksperiencave brenda partiake të përzgjedhjes kandidatëve, nuk ishte dëgjuar kurrë që të votosh ata që nuk do. Procesi votimit është një proces që zgjedh ata që do. Dhe ndërkohë në krahun tjetër keni një risi në cila ne tashmë e kemi mbyllur atë procesin e përfundimtar dhe kemi identifikuar se cilët mund të jenë procesi deputetit që duam, na ka dhënë mundësinë të krijojmë një instrument dhe një derë për të sjellë prurje të reja të shqiptarëve profesionist në fusha të ndryshme, nga mjekësia tek arsimi, në fusha të karakterit social, në fushat të që vinë nga sipërmarrja, shqiptarë që jetojnë jashtë territorit, dhe me vajza, burra e gra, të cilët kanë shkëlqyer atje ku kanë jetuar dhe tashmë janë gatshëm të rikthehen në Shqipëri për të qenë përfaqësues të popullit. Zoti Balla ka patur qëndrime nga Partia Socialiste se presidenti Ilir Meta është duke vepruar në prapaskenë apo në fshehtësi, ta themi kështu, për fushatën e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Sa e kompromiton kjo? Para e higjeni kryeministin nga kjo nga top lloja këtu se nuk ka lidhje me këta ekipin e politikës vjetër. Jemi duke komentuar dhe në bazë një skenari pyetjesh apo skeme, bisede, normalisht marrim dhe personazhet. Sa e kompromenton ndërkohë rolin e presidentit Republikës apo të kreut të shtetit ndërmarrja e një fushate elektorale aq më tepër për një forcë politike nga e cila ka dhënë dorëheqjen dhe drejtimin e saj ka marrë bashkëshortja? Ju mendoni që Ilir Meta ka dhënë ndonjëherë dorëheqje nga Alisia? Pra ju e besoni që ai po e marret me fushatë? Po Ilir Meta që ditën që është zgjedhur presidenti i Republikës, edhe pse nuk ishte bërë ende betimi si presidenti i Republikës, vazhdoi të drejtonte partinë e tij. Kujtoi këtu Ilir Metën që i drejtoi mbështetësve vet duke akuzuar Lulzim Bashën për marrëveshjen e 17-18 maj, se demokratët kanë nevojë për të drejtuar nga i lider si Sali Berisha, jo nga një udhëheqës që drejtohet nga stomaku si Lulzim Basha, të pakën perifrazova Ilir Metën 4 vite më parë, dhe në këtë këndë vështrimu nuk kam pasur kur ndonjë dilem. Është një rast i rrallë, ndoshta i vetmi në Europë, vetëm në parti politike të Amerikës Latine kam gjuar rastet të ngjashme ku bashorti është president dhe bashortja është kryetare e partisë, por kjo është LSI-a e cila sot është na derëgje ku është, por është çështje e tyre dhe nuk më takon mua të hyj në këtë diskutim. Zoti Balla, faleminderit shumë për bisedën që zhvilluam në këtë moment për televizionistët e Report Televizion. Faleminderit ju për ftesën dhe shihemi së shpejti. Po, jeni gjithmonë mirëpritur. Ishim në këtë intervistë me zotin Taulan Balla, kryetari i grupit parlamentar socialist, e ndërsa një hapësirë publicitare për të rikthyer sërish me të tjera informacione dhe bisedën në studio.